Furnizimi me energji në qendër të kryeqytetit pritet jetë më mirë pas investimeve në nën stacionin e kësaj zone. Ne mendojmë sot për të inauguruar përfundimin e punime për fuqizimin e stacionit qendrës. Është një investim që kap shifrën e 210 milion lekë të reja. Kjo është një investim që u krye këto 5 muajt e fundit nga ana e kompanisë. Përmisimi është për të gjithë zonën e qendrës, pra brenda UNAZ-s është sistemimi i ngarkesave, balancimi si mes trizimi i ngarkesave. Stacioni nën kapacitet rëndonte tek stacionet e tjera dhe rrjedhimisht edhe tek furnizimi me energji në zonat përreth kryeqytetit, por investimi në qendër Tiranës nuk duket i mjaftueshëm. Një tjetër nën stacion pritet të ngrihet vitin e ardhshëm. Brenda dhjetorit ne do të përfundojmë projekt zbatimin në bashkëpunim me Bankën Botërore për një nën stacion të ri që do të bëhet në qendër të qytetit. Dhe është për të vendosur vendodhje që duhet të jetë o mbas muzeut ose në lulishën përka bankës, që është një stacion investim që shkon rreth 8 milion euro. Është në stacion nën toksor i blinduar digital, pra është teknologjia e fundit dhe më e avancuar, dhe me këtë në stacion ne do të garantojmë për 30-40 vitet e ardhshme furnizimin me energji elektrike të gjithë qendrës së Tiranës. Reforma e ndërmarrë ka dhënë rezultate sipas zëvendës ministrit të energjisë. Ai tha se tashmë sektori është fitimprurës dhe rrjedhimisht ka mundësi edhe për financime nga jashtë. Dëshmia e këtij besimi është edhe financimi i ri që ne kemi marrë si sistem nëpërmjet marrëveshjes që firmosëm me qeverinë gjermane, i cili në total për gjithë sistemin shkon rreth 72 milion euro vetëm për 2016-ën, projektet që iniciohen në 2016-ën, transmetim, në eficiencë energjie, në sigurinë digash, dhe pa lënë pa përmendur këtu 5.7 miliard lek, rreth 50 milion dollar që ne do të kemi angazhim, do të investojmë si vjet brenda 2015-ës në sistemin e shpërndarjes. Lidhur me ndërprerjet e energjisë këto ditë, kreu i SHE-s tha se janë pasojë remonteve që po kryhen në rrjet.